Gjenocidit sërb mbi shqiptarët flasen më shumë se 10.000 fjalë. Ajo granatë me goditin e kuk, jo vetëm trupin, por e ëndrën dhe femirin dhe papajsin time. Një mjek serb, jo me pistoli, por me urrejtjen e duar, me përplasi për muri, derisa unë isha ende e gjakosur, ende në agoni. Këto dyja janë heroinat gjallë. Në mosh fare të vogël, pa e kuptuar ende mirë jetën, më duhej të përballesha me vdekjen. Rikujtes, ata janë vetë liria, një zë i vonuar për fëmijët e vrarë gjatë luftës në Kosovë. Në ditën botërore të fëmijëve, Prishtina u bë vend i dhembjes, kujtesës dhe nderimit për 1432 fëmijë shqiptar të vrarë gjatë luftës në Kosovë. Pas 26 vitesh harres institucionale, për herë të parë u mbajt një akademi përkujtimore dhe ekspozit dokumentare me titullin Rikujtes, ata janë vetë liria, e organizuar nga shoqata jo qeveritare Yjet që nuk vdesin dhe përgatitur nga Nusret Plana, Esat Shala dhe Hasan Morina. Akademia në përkujtim të fëmijëve të vrarë gjatë luftës në Kosovë mblodhi familjar të viktimave e figura të shumta publike. Të nderuara familje të 1432 fëmijëve tanë viktima të gjenocidit sërb, e nderuara familje legjendare e Sharit, e nderuara nën Shukri Ahmeti, bashkëshorte e herojt të kombit komandant Malush Ahmetit dhe nën e martirit të vogël Leotrim Ahmeti. Sot, më 1 qershor, me rastin e ditës botërore të fëmijëve, në këtë buar, në këtë sallë të bukur të Pallatit të Rinisë, në kryeqytetin tonë, gjaku i derdhur lum i 1432 fëmijëve tanë viktimat gjenocidit shtetëror sërb, të cilët janë vetë liria jonë, e për të cilët sot e 26 vite më parë na mungon qoftë edhe një obelisk i vetë përballë aeroportit ndërkombëtar Adem Jashari, ku do t'i kujtonim çdo vit me emra e mbjarë në altarin e lirisë në mënyrë institucionale, me dhimbje mall të pashuar, dhe ku do të përpuleshin çdo vit miq të armiq përballë kësaj reference të përgjakshme dhe tepër të dhimbshme të kombit tonë të fund shekullit 20 në zemër të Evropës demokratike. Andaj, në shenjë kujtimit përjetshëm për ta, ju ftojmë t'i nderojmë një minutisht. Qoftë i përjetshëm kujtimi për ta. Lavdi. Të dashur vëllezër e motra, interpretimin e himnit kombëtar dhe një këngë ushtuar 1432 fëmijëve tanë engjëj i dëgjuat nga kori i nxënësve të 2 shkollave fillare, Halil Bajraktari, Aligashi të komunës së Dremës, të dirigjuar me kujdes e përkushtim të jashtëzakonshëm nga profesori muzikës, patrioti dhe advetari i palotshëm Hajzer Gjoshi, i cili ka ardhur sot Enkas të na nderojë në këtë akademi përkujtimore dhe ekspozitën dokumentare me titull Rikujtes, ata janë liria vetë, të përgatitur nga të palotshmit Nusret Plana, Esat Shala dhe Hasan Morina, e që mbahet për herë të parë pas 26 vitesh çlirim
nga barbaria dhe mizëria serbe. Çdo lexues shqiptar apo i huaj kudo që të jetë, brenda hapësirës gjuhësore të gjuhës shqipe apo në ndonjë gjuhë tjetër të botës shqiptare, si dhe kurdo që do të ketë në duar veprën e Hanëm Shah Ilazit dhe Nusret Planës, e sidomos kur ta ketë parasysh moshën e viktimave të gjenocidit serb, do të përjetojnë një përmas krejt tjetër të tragjedisë kombëtare në Kosovë, një përmas që nuk e përtekon as truri i njeriut normal në asnjë rrethana, përveç kur njeriu i mundur rrejtje patologjike shekullore, siç ka ndodhur me regjimet gjykatare serbe kundër popullit shqiptar për më shumë se një shekull. Në jetën e atyre familjeve që u janë masakruar fëmijët, e për nga numri i vrasjes së fëmijëve nga ushtria dhe policia serbe veçohen familja Moqolli Poklekut të Dranicës Servike, familja Berisha Ferrandës, familja legjendare Ashari, familja Deliu, familja Gërxhaliu, familja Vesa, familja Gashi e shumë familje të tjera, të cilat i kanë nga 3, 4 e më shumë fëmijë të vrarë në luftën e fundit gjenocidale në Kosovë. Andaj si populli shumë vuajtur me plagë të pahapura përjetësisht, ndjejmë dhimbje të mëdha të papërballueshme kur shohim edhe sot e kësaj dite që vriten civil, gra e fëmijë të pafajshëm në Ukrainë, në Gaza, e që janë vrarë në Izrael, Siri, Afganistan e kudo tjetër në përbotë, në këtë botë të çmendur prej padrejtësive, e cilave më tutje vazhdon të heshtë përballë këtyre krimeve makabre të shekullit 21. Të dashur vëllezër e motra, për një fjalë përshëndetëse e ftoj para jush veprimtarin e palotshëm të çështjes kombëtare, intelektualen dhe humanisten që ka bërë shumë për zbardhjen e krimeve në Kosovë e sidomos për fëmijët e vrarë. E ftoj bashkëautorin e librit ton Fëmijët shqiptar, viktimat të gjenocidit shtetëror të Serbisë 1980-1999, profesoreshën e nderuar Hanëm Shah Ilazit. Mirë se keni ardhur për të nderuar kujtimin e 1432 fëmijëve tanë të vrarë e të masakruar pas një faj, vetëm se ishin gjallë dhe ishin shqiptarë. Ky është gjak që nuk gëzon të shkelet, por armisht duhet t'i falim dhe kur mos t'i harrojmë emrat. Të fort e fitus janë ata me armët e inteligjencës, duke edukuar brezat për paqen, faljen dhe rujtjen e historisë së tyre të bujshme dhe me idenë që kur mos të harrohet lufta, në veçanti viktimat më të fajshme të rruzullit, fëmijët, dhe mos të përsëritet kur lufta. Nëse harrohet historia, neve do të na përsëritet. Për të dëshmuar vrasjet faktike, do të citoj gjeniun e letrave shqipe Ismail Kadare. Ai do të citoj gazetarin serb të nderuar Miroslav Filipović, që edhe shtypi serb e kishte pohuar në gazetën franceze Le Monde dhe gazetën angleze Libération. Pasi shtypëm e masakruam një popull të tërë vite me radhë, mbasi shpuam me thik mbi 800 foshnjë nën 5 vjeç, mbasi përdhunuam me qindra mira vajza, gra e burra shqiptar, mbas shprehurjes barbare të 1 milion njerëzve, provokimi vazhdon. Disa ditë më parë, profesor doktor Nusret Plana, një nga zërat më të përkushtuar të luftës në Kosovë, gjithashtu zëri që kombante gjatë luftës në malet e Berishës, duke bërë thirrje për një Kosovë të lirë të pavarur, më telefonoi për të më njoftuar për akademinë përkujtimore, kushtuar fëmijëve të vrarë gjatë viteve 1981-1999. Dhe ai zë nuk ishte zë i vetëm një profesori apo një miku, por ai ishte zë një gjenerate që kërkonte përgjigje, që nuk pranonte harresën dhe që nuk do të pajtohej me padrejtësi. Ishte një thirrje që më ftoi jo vetëm të flas,
por të dëshmoj. Të dëshmoj se kujtimi i fëmijëve nuk është vetëm për kushtim moral, por një detyre për hershme ndaj së vërtetës, ndaj historisë dhe ndaj dignitetit njerëzor. Përgjigja ndaj pyetjes se kush i vrau fëmijë nuk është as e largët, as e fshehur pas ndonjë misteri historik. Nuk është enigmatike, as e paarritshme për dijen apo kujtesën kolektive. Përkundrazi, është e pranishme, e dokumentuar, e thirrur me emër e mbi emër. Prandaj kjo akademi është më shumë se një akademi. Është akt moral, politik dhe historik. Një ftesë për të kujtuar, për të mësuar, për të mos harruar dhe mbi të gjitha për të mos lejuar që tragjedia të mos përsëritet më kurrë, as këtu dhe as kund në botë. Jemi bërë bashkë këtu në sallën e kuqe të Pallatit të Rinisë, afër simbolit pavarësisë Kosovës një Ngorën, në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë, për herë të parë pas përfundimit të luftës së Ushtrisë Shqiptare të Kosovës e pas lirimit të Kosovës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s për të nderuar 1432 shqiptarë e shqiptarë të vegjël, të cilët gjakpristit serb na i kanë vrarë e i kanë masakruar, i kanë ekzekutuar barbarisht dhe nga gjithë këta të vegjël janë dhe erdhur mbi 4296 litra gjak i cili qëndron në themelët e shtetit tonë të Kosovës, të pavarur e të njohur dhe të pranuar ndërkombëtarisht. Nga 1432 fëmijët mbi të cilët shteti pushtues Serbia ka kryer gjenocid janë 22 fëmijë me emrin Burim, 17 fëmijë me emrin Agron, 14 fëmijë me emrin Besim, 14 fëmijë me emrin Jeton, 13 fëmijë me emrin Liridon, 12 fëmijë me emrin Artan, 11 fëmijë me emrin Arben, 11 fëmijë me emrin Afrim, 11 fëmijë me emrin Vjerim. Nga 10 fëmijë janë me emrat Faton, Fitim, Gëzim, Kreshnik, Valon, Behar, Besnik, Dafina, Kujtim, Lulzim, Ardian. Ka shumë nga këta 1432 fatos me emrat e bukur shqipe domethënës, 9 kushtrima, 9 dritana, 9 lirie, 8 arsima, 8 bekima, 8 fatmira, 8 ilira, 8 albana, 7 arjanita, 7 besarta, 6 shkurte, 6 agnesa, 6 arjeta, 5 flaka, 5 albiona, 5 sokola, 5 albolena, 5 anita, 4 diana, 4 shirimtar, 4 drilona, 4 flamura, 3 kastriot, 3 leutrima dhe 3 marigona, e shumë të tjerë me emra nga me ndryshme. Maltuesët të rinj serb, në krye me zbatuesin e gjenocidit shtetëror të Serbisë pushtuese, kryekriminalin Gjak Pirs Milošević dhe pasardhësit e tjerë më në zë të inkvizitorëve serb, vu në zbatim të elaborateve shfarrosa anti-shqiptare të Andrić, Čubrilović e Garashanin me nëqërtanjën projektin më gjenocidal, të cilët alfën dhe omegën e veprimit të tyre primare kishin vrasjen dhe likujdimin e shqiptarëve të vjetër e sidomos të rinj, vrasjen dhe likujdimin e shqiptarëve të mëdhej e sidomos atyre të vegjël, gjenocid mbi të gjitha shtresat e sidomos mbi pjesëtarët e arshëm të popullit shqiptar, fëmijët. Shteti serb i carëve e krajve dhe pasardhësve të tyre të zinj, zbatuesve të gjenocidit institucional shtetëror të Serbisë pushtuese, ekzekutorëve se Milošević, Šešelj, Arkan e tjerë, e kishin platformën të veprimit aktiv, të vrisnin fëmijët e vegjël shqiptar, ata në klasët e parë e parashkollore, ata që shkojnë në qerë dhe në kopshte, atje që në djep, por edhe fëmijë në park të nënave shqiptare, duke i mbytur kudo në çdo skut, me qëllimin final, ta lënin vendin tonë të dashur të shtrejt, pa pasardhësit tanë, pa vazhdues të jetës me shqiptar origjinal, por edhe nëse arrin të mbjetojnë gjenocidin, të mbeten me çdo kusht, të jenë të shkomtarizuar, të përpuzër të fyer dhe pa vazhdimsi të pastër Iliro Dardane, por të goditur nga rryma e konvertimit të dhunshme të feve të pushtuesve.
E ftoj sa të shalin bashkë veprimtarin tim të më rrije pranë afër sepse I kemi një 2-3 fotografi që janë epike dhe të cilat do t'i komentoj zbashku me të mbijetuar para jush. Pra I ftoj para jush nën e bi, Feride Deliun e cilat bot ishte plagosur në dorë. Dhe në dorë kishte të bien Edisona Deliun Ram, e cila kur ishte plagos në kokë, ishte në dorë të nënës së saj dhe ishte vetëm 14 muajshe. Sot ajo është bashkëshorte e mrekullueshme e Herolin Ramës, të cilin e falenderoj shumë për komunikimin e rregullt që kemi pasur këto ditë së bashku. Këtë ngjarje e ka shënuar në librin e tij profesor doktor Salih Krasnisi, të cilin e falenderojmë shumë me një dorë trokitje të veçantë për kontributin e madh për zbardhjen e krimeve serbe në Kosovë. Siç edhe doktorin dhe humanistin e UÇK-s Dr. Fajt Blatën, që ka ardhur në ndërrej nga Voshtria, I cili është një heroj gjatë. Faleminderit shumë. Ftoj para jush pra zonjën Feride dhe zonjën Edisona të dalin para jush me një rrëfim autentik dhe me një fotografi e cila është e para 26 vitësh. Ju lutem. E shihni të dashur fotografi. Këto dyja janë heroinat gjallë. Feridja, nëna dhe Edisona vajza. Janë nëna të mrekullueshme shqiptare, janë heroinat e gjallë. Dhe Edisona më ka lutë ta shpallos ta lexoj para jush një letër të shkurtër, që është e karakterit shumë emocional, dhëmshëm, por është realitet tragjik I popullit tonë shumë vuajtur nga dashës. Ta dëgjojmë disa. Atëherë, përshëndetje për gjithë e posaçëresht në Strat Plana. Jam e nderuar që jam pjesë e këtij simpoziumi, por mbi të gjitha jo më gjonë, për të treguar këtë histori. Që në fëmijë më është dashur të përballesha me një ngjarje që më ka lënë gjumë të pashtyeshme. Në moshë fare të vogël, pa e kuptuar ende mirë jetën, më duhej të përballesha me vdekjen. U bëra një granatë e hedhur nga okupatori serb. Ajo granatë me goditin e kokë, jo vetëm trupin, por e ëndrrën dhe femirinë dhe papajsinë time. Plaga që më la nuk ishte thjesht fizike, ajo u gdhen në shpirt, një lëndim që më ndryshoi jetën time përfundimisht, por ajo që më ndodhi nuk më theu, përkundrazi më mësoi forcën, durimin dhe qëndresën. Fal Zotit dhe ndërhyrjes heroike të mjekëve të UÇK-s, unë sot gëzoj shëndet dhe jetë. Ata nuk më panë mua vetëm si një paciente, por si një fëmijë që meritoja të jetoja. Por jo të gjithë më panë mua si një fëmijë. Në spitalin ku donin të më shpëtonin, u përbolla edhe me një tjetër dhunë, një mjek serb, jo me pistoli, por me urrejtjen e duar, më përplasi për muri, derisa unë isha ende e gjakosur, ende në agoni. Me zot të ftohtë, më shikoi drejt në sy dhe tha: "Kush është ky terrorist I vogël?" Unë isha vetëm një fëmijë, me plagë, me frikë, me buzë të ngrirë nga dhëmbja. Ai nuk e po plagën time, as frikën time. Ai më po një armik në vend të një vogëlueshje. Në atë çast kuptova se edhe spitalet mund të jenë pranë lufte dhe jo çdo mantel bord ka një zemër njerëzore. Sot jam këtu, jo vetëm për të treguar historinë time, por edhe për të kujtuar se pas çdo statistike ka një jetë e thyer. Një fëmijë plagosur, një shpirt që ka luftuar për të mos ushuar. Jam këtu për të dëshmuar se pas çdo errësire të thellë, drita mund të rilindë. Jam këtu për të treguar se dhe me ku nuk të shkatron të ndërtojnë. Jam këtu për të folur në emër të atyre që nuk patën mundësi të mbijetonin, për të gjithë fëmijët që u shumë pa zë, për të gjithë ata që u harruan nën rrëmujën e luftës. Historia ime nuk është vetëm e imje. Ajo është një thirrje për ndërgjegje, thirrje për kujtim, thirrje për drejtësi. Sot kujtojmë historinë time, ne kujtojmë edhe 1432 engjëj që nuk patën rastin të tregojnë historinë e tyre ndaj letjemi ne zëri tyre. Sepse lufta nuk duhet të na mësojë urrëtie, por të na kuptojë se sa e shtrejtë është jeta.
dhe sot përgjithësi kemi për ta mbrojtur njeriun. Ta mbrojmë kujtesën, ta mbrojmë të vërtetën, ta mbrojmë njëri tjetrin. Përshëndetje për gjithë, faleminderit për ftesën e këtë akademi për kujtimore të fëmijëve të vrarë. Kur shpërthet granata dhe e pash vajzën time të vogël të rrëzuar, sytë më errësuan. E mbaj mend ende britën time që nuk më doli nga goja, u hodha drejt saj me duart të dridhura. E natë rëmuj një copë metali me prej vishtën, pas që ndjeva, sepse përballë meje ishte vajza ime me një plak në kokë. Plak që s'përshkruhet dot me asnjë fjalë, asnjë dhimbje njerëzore. Gishti im pikon të gjatë, por zemra ime derdhë shpirt. Nuk ka dhimbje më të madhe për një nën se sa të shoh fëmijën e vet të lënduar e të mos di nëse do të mbijetoj. Ajo ishte veç fëmijë, unë ishte nëna saj, duhet të isha e fortë, e ndërsa gjoku im ndaloi dot dhimbja për të nuk u shërua kurrë. E kam mbajtur në krah me gjithë trupin që më dridhej, duke i lutur Zotit se do ta lërë të gjallë. Dhe çdo plak që ajo mbante në trup, unë e mbajta në shpirt. E mbijetuara tjetër e radhës që do të ftoj para jush është zonja Sabernete Nora i Qoni. Atë botë, kur plagoset rënd, ishte vetëm 10 vjeqë, kurse motra saj që mbante në duar, po ashtu të plagosë rënd në kokë, Liridona, ishte vetëm 11 muajshe. Ndërkaq aty ju mbeti vrarë edhe vllai i tyre, Mërgimi, vetëm 4 vjeçar. E ftoj zonjën Sabernete, motrën e Liridonës së vogël, ta lexoj letrën që ka përgatitur sot para jush. Sabernete, qëndro pak mos fillo. Ju lutem se fotot ju e dini që flasin më shumë se 1000 fjalë. Në fakt, fotot e gjenocidit serb mbi shqiptarët flasin më shumë se 10.000 fjalë. Një duar përpitet veçantë për heroin e gjatë. Faleminderit shumë. Kjo është Sabernetja, e shenjë tash pas 26 vitesh. Dhe kjo është Liridona, e cila të botë ka qenë vetëm 11 muajsh. 9 muajsh. Dhe edhe ajo është bërë në. Ne jemi sikur Feniksi, njëherë vritën e 7 herë gjallën, apo jo? Luftën, unë jam Sabernete Nuraj, nga fshati Race, komuna e Gjakovës. Në vitin 1999 isha vetëm 9 vjeçe. Lufta më mori fëmijërinë dhe më la plagë që ende sot i mbaj në trup dhe në shpirt. Në krahun tim kisha motrën time Liridonën, ajo ishte 9 muajshe. U kujdesa për të me gjithë forcën që kisha. Disa sërë më pyeten, si quaj motra jote? Unë, në atë moment ja ndërrova emrin, ju thash Besjana, sepse e dija se emri Liridona mund të ketë rrezik për jetën tonë. Ishim të plagosura, të vetme pa shpresë. Nuk ishim as fjalë për të treguar frikën, por sytë tonë flisnin gjithçka. Me 14 prill 1999 na bombarduan në Bishtazhin. Aty mbetën shumë burra, gra, fëmijë. Aty vdiq edhe vllau im, Mërgini, 4 vjeç. Aty dhe shumë fëmijë të tjerë ja u ndalën ëndrat, u ndalën buzëqeshën dhe nuk i lanë të rriten që të shkojnë në shkollë. Në emër të atyre që lufta u mori jetën, fëmijët që nuk janë me ne, ata janë gjithmonë në zemrat tona. Të gjithë fëmijëve këtu që janë, gëzuar një qershorin, të dashur fëmijë, ju jeni drita e ardhme dhe shpresa jonë, uroj që të rriteni në paqe dhe dashuri. Faleminderit për gjithçka, Nusret Plana, Esat Shala dhe Hasan Murina. Faleminderit shumë. Bahri dhe në Shukrie e janë i lutur. Duar trokitje i lutem. Durat e janë sot për ty, lavdije përjetshme, komandant Malush Ahmetit në gjithë shokët e tij të tjerë, lavdije përjetshme, Martirit Vogël, Dotër Mahmut.
Faleminderit. Faleminderit. Jeni të mirë pafshim. Faleminderit.